Vijojnë kontrolet për monitorimin e zbatimit të masave kufizuese me qëllim për andalimin e përapjes së Covid-19. Evidentohen 4 raste të shkeljes së protokolleve të sigurisë. Ndëshkojnë me 1 milion lek gjoba pronarët e 4 lokaleve të cilat u konstatuan duke ushtruar aktivitet në kundërshtim me aktin normativ. Shërbimet e komisariateve të policisë Korçë e Pogradec në vijim të kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme kanë konstatuar 4 ambiente në të cilët ushtroi aktivitet në kundërshtim me aktin normativ, duke mos respektuar protokollet e sigurisë. Në Korçë janë konstatuar konkretisht subjekti lokal në lagjë numër 1 në pronësi të shtetasit RK, subjekti restorant për gjatë rrugës nacionale Korçë-Bilisht, kilometri 6 në pronësi të shtetasit RT, subjekti restorant në rrugën nacionale Korçë-Bilisht, kilometri 5 në pronësi të shtetasve SF dhe FF. Në Pogradec u konstatua subjekti në lagjë numër 2 në pronësi të shtetasit GK, të katërta duke zhvilluar ceremoni festive në kundërshtim me aktin normativ, duke mos respektuar protokollet e sigurisë. Shërbimet e policisë kanë vendosur ndaj pronarëve të tyre masën administrative 1 milion lekë secilit. Policia apelon për të gjithë pronarët, administratorët e subjekteve që ushtrojnë aktivitet të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë dhe masat kufizuese me qëllim parandalimin e përapjes së Covid-19.